Shqipëria ndahet në barazim 1-1 me Norvegjinë, pas një ndeshje të cilën e dominoi përgjatë 94 minutave. Në stadiumin që mal stafat të mbushur me tifoz, momenti kulminant për kuqezint, u krijua nga aksioni perfekti Valdet Ramës, i cili shënoi një gol mjaft të bukur duke çuar peshë qindra e mira tifoz. 45 minutat e dyta të lojës nisën me vrull nga kombëtarja shqiptare, me aksione dhe raste të shumta. Në minutën e 66, djemtë olset rrezikuan portën e tyre duke qenë shumë pranë një autogoli. Një goditje këndi për Norvegjin ishte fatale, ka që mbrojtësi i shtatshkurtër i Vikingëve Holgja që në minutën e 86 barazë shifrat pas një goditje me kokë. Shqipëria rrezikoi edhe një herë në minutën e 94, ku Kace kishte një rast ideal për të shënuar, por në fakt askush nuk ndodhej në anën tjetër për të çuar topin në rrjetën e kundërshtarit. Ndeshja në Qemal Stafa ka krijuar një atmosferë mjaft të veçantë në të gjithë kryeqytetin. Dhjetra mira njerëz kanë ndjekur me ankth minutë pas minute takimin. Në tribunën qendrore ndodheshin drejtues të lartë të shtetit dhe politikan, por një atmosferë tifozërie ishte edhe në ambientet e tjera jashtë stadiumit.